كوين يوتيوبر كوين جيمر امير سارت نو جيم كوست تي في اونيو ماتس يوم شتو مشوكين كوندر كانيتا لاندريتي تيانا تو لويت روكيت ليج سيتش بوشينيو شتورا بور نيسياني مونر ميانيس لويس اتسي كالزاي ريتور ويتش جيم كوست اش كاني جيم كوست تي في اش كاني اش مي ستيم تامين داينا سولا ناينا فار جول اميس كو كو ميتسي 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 سيف ميتسي مويتا ممبري فار جول اميس شو سايو من دوما بلي شورا بام شورا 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 بيتسي كوم برباك يوم كونت هيك شو سباس كاي دوانس نعميوتي ميتسي كومبي كومبي نكو هادي شوكي مره تاشا هاي تاش شوكي شوكالتا تنلوي عمر مسلي اردا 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 Kukuu! Shko bumër vakë të popi? U myta ka një të kërsit. Kështë të dhëmë gol. Qëfar gol i bëndri? Bro, shko, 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 Tru se kalon, hajde ma shpejt. Hajde. O, unë jo, fajnë. Hajde, hajde. Shuki, ma me mu bashk, ma. Sorry. Shtene, shtene për zavër, bro. Shtene, qëpar asisti. Ma bashk. Qëpar asisti. Kalo. Që qëpar kombinimi, jakom dhonë. Bing. Bing. Kalo, përse të gol, golden gol. Veç shuki mos u nis ose ti ose unë. Hajt nisu, nisu. Hajt. Unë si jam normal me kanin, ha? U, shit, Miki. E, e hangrat. Isha la zalim, isha la jo. Pipi, pipi, rip. Ne, se s'pa tjede. Pa unë që nisa. Nisu ti kani si jani. Unë nisëm të tytë. Hajt se më punizna, rreti. Hajt. Pipi, pipi, rip. Prima pes mapa. Dhe qa e pove? Po qa e to. Kryu shuki. Nuk kom turbo. Ta shkom. Ja fu ta shuit. Hajde. Mare. Hajde. Futja kani. Se nja mbrojta. Kjo kum, kjo kum. Bravo, e që shë ka shkon, hadë, hadë, kurdovone. O, unë jema? Okej. Unisa. Juhu! I believe I can fly! Meci, gola vet, meci! Edhe pak, edhe pak! Bravo! Shit, bravo! Bravo, që e shët të pull! Jena shukot, keqe jena shukot! Bravo i shuki! U kry, u kry! Bravo i thujnë magarit për dhe pilosit! U kry aja! Unë e të tash! Dade! Po s'ku të slitoren se ju prishim që tash! Hade shuki! U kry! Nisë shuki! Se ku dhe shuki! Bravo! Like a man! Bro! E qova nejt! Qo, o të tibet! Bro! Bro, hajde ndret! Put vjen! Hajde, shtine! Mo, ku e ka qusi, ka shnet! Bro! Me ci, dej sa jo mune, no problemos, mu qaqos! Arale, rrit projti ti! Vet kështu! Vet krejt! Mo, mërë shukim shtyve, ej! Ty ja? Mo, mërë e hype gollin, mërë! Ty të shtyve, anë falj! Kani! Mik! Të dytë ju më vlumë të topi. Derbi vitit 2017-2018. Kuku. Barcelona FC Real Madrid. Qa po apat, i këfert. A. Kuku. I këtë topi. Ose dhja kani, dura vish pak. Uff, që shumë shtini në golli. Groj, groj, shuki, mos u nalë. Jo be. Yes! Që këmë shtetë të të dhe mund? Arvash, ju! Ja!
shtyje. Bravo, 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 Andret. Nisu, nisu, nisu. Ah, mon gostashin. Shtyje kani, gola jotër. Jo, Meci, Meci. Qfar grabini. Qfar asisti. Shumë, shumë fort o konë. Dy asisti e kom qitë të po asha kështu. Kjo, kjo gabim jem. Une e kom qitë topin lojë tona. Aj, Meci, ajtë se ta shekë. Unë po nisë në shukë, rrim brojte. Ajtë. Unë po nisë në kani. A, shkua. A, shkua. Bravo. Mo amare shukë. Ajtë ti, më stanin. Fryje, fryje. Shtëne. Mo amare ku më kaloj. U, është të heka. E, heke. Fryje bus, fryje se jënë në zonë. Bravo. Juhu. O, shumë, shumë kena gjujtë. E, komune. Gjujtë për pare. Që jem për para. Që jem për para, i të donat. Kani? Kani? Oh, shit! Et, i thojnë. Qfar? Ajde! Që të mesi o topi? Endrit i këtu! Kani për ty! Shpejt shuki! Shpejt se nosh! Mes qëm, më stanin. Bravo, dhe. Më stanin, të hupjeni! Taj... Hini! Edo nja, mëshoj! Jo, pe qfar t'hini! Jesë në zira! A, shit! Këtë u mëre? A, s'kam boost! Shit! U, këtë e! Bravo! Bravo, bravo! Bravo! A, që pone! Zdisham të kamë të prej! Të e moj të shukin, mële! Desu shukin! Shko, shko ti! Of! Kuku qka bona mëne? Mo! Mo se ka! Bravo, hajde! Nisë shukë... Shko për pora, shko për pora, shko se... Nuk kom boost, nuk kom boost, nuk kom boost, nuk kom boost! Hajde edhe 17 sekunda, kena, kena barazim! Kena barazim! Ja! Kuq për loje! Hajde nisë shukë! Herda! Hajde se mundë! Nisë! Na, mec! Ja, lerg, lerg! Që edhe një e jepet? Jo, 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 se ne jopin edhe një. Komre? Mo, komre! Na, dam për një mej. Allah, kanë. Ajde, për një, jopin. Ja, 10 gola për 5 minuta. Ajde, apë, jopin edhe një, jopin ndryt. Dyt, hajde shkojnë dyt. Ne, kini myt. Shukë një... A, shit. Mo, bre, sa kje. Ajde, hajde. Shkojnë edhe me një, me një në basisajnë. Une kani kunder Corleones. Edhe ndritit 2-1-0. Nisë ka një? Shko shukit. Kuuu. Bravo kërë. Shukit gjithë më më mëgjë. Ure kani t'ju ku mboj e gjerë. Vat, aja thire... Aja thire driblim. Që kjo thire t'gol. Ashtë. Kime heka. Që kjo thire t'gol. Kani kanë me na myt kani, kime po. Pas kanë me atë skuat që doj. Ndrit strategjin nga kur lujnë e vetë. Hajde. Oooo, qëpar gabimi jem e. Shtu ne, kani, brejte. Brejte edhe jepe, ti largova krej. Mo, pra. Ta lidha, ta lidha, gas me ki. E shtyve onë, se lash. Ja, vici. Hajde. Shtyve, bravo. Bravo, vici, shko. O, se s'ko pust. Hajde shuki! Mo! Mes, mes, shumë e kumë qu. Shtyje, shtyje! Nuk kom boost. Kejt boost i mor që kejt shuki. Ja! Që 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 që? Jo, mërë. Ka shkoj, mërë? Te golla juve ka shkoj. Uuuu! E drit! Jo, mërë, lërk, lërk, e blokove ti. Hajde, shtene, shtene, shtene! Centroma, centroma të mesi! E nëzira, e nëzira! Bro, meci! A e knej, meci! Shka po dushbe, meci! Ode, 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 jepe! Jo! Që kjo si red dribbling! Bravo, meci! Eee, eee! E killing! Bravo, meci! E ki kush, meci! Me disë dy e i rrasë! Nisto! Hajde, mojë për mas, mojë për mas! Kështu se më falni që s'pofolim pak shumët. Bravo, kani! A e largun. Largun. Kuj e?
Kape! Woohoo! Baci bo! Kani, gaš me ekite gola, veš kim ješ ti? O, heke! Bravo! Ujda me! Svun beskeš! Nem čekaj, nem čekaj, rriti! Nisu, nisu, nisu! Rri golca pa škaj! Kuku! Bro, je šoki! Bro je? Kuku kao šku, ne, to bi! Pa pustimo stream! Što je, šoki? Svujta! Svi pa boost kani! Mesi, gdje gol, Mesi? Škapate! Nema boosti! Šoki, brate, imam vidu to ma imam bur! Falci, imam su paze! Gdje gola je kikani? A, e, jakam, shit! Ja! E ki na drejtu? E ki na drejtu? Ule, preka i fundit smujta me mbrije. A që që ki na asistu e ndrit? Kështë që kom gjujta, po? Klup! Qëre, une e kom shti, ja kom dimu, qëre. Pa, e kom dimu, po. Pak! Po smujt me mbrije me. Ska po shant me jekan. Ashta... Me hitë më thonë posë. Nese s'ka një mu met. Po. Shko kani? Qfar derbja? Bro! Oooo! Që kjo... Andri tash t'vjen mes mirë t'vjen. Shko, shko! Shuki, shko ti! Meso, meso topi! Kuku! Prvje korlovën e drejt! Bravo! Kjo hini! Cak, cak, cak! Asis një vjen pisteltit edhe kthejat në qender edhe gol. Bolek e kjo. Skype. Skype. Ade, prit njës në une. Uuuu! Ma, su dufte mu njës dyt. Bravo. Bravo, eki. O, s'kom boost. Bravo. Kani te gol, kani. Shkoj, u kry kjo e ndrit. Bravo, bravo kani. A, s'kam bus, shht. Shtime? Ja, au! Bravo, bravo, bravo! Se suri veç në bas, Irina. Bravo, ku pasis. Qashtë qeri edhe... Qe, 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 qe. Shko, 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 shko. Bravo. Hade. Ma busto. E drit, gol e angle. Bravo, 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 bravo. Bravo. Of, of, of. Apo nizë. Hajt. Opo. Stani, se ta shë barazoj. Mo, kanim shtyve. Maski marak. Oh shit. Bro. Hadi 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 edhe një. Shpejt. Bro. Boostim. Shtu e shoki. Pa boostim. Oh shit. Ta shku me. Bro. Bro. Hadi. Herda. Hadi hadi shtu. Shpejt këtaj. Mo. Uff! Mo mre! Shri se pështu! Ushtine! Se ndrit! Rëzikin a? Ini! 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 Bravo ndrit! Bravo! Bravo! Topi bre, hej, une kom fajn, qëre? Ike, bolonu me. Aj, njësu! Njësu, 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 njësu! Se da kjeb do fitaj! Ete të shlijet! Uff, shri, sune prejeka! Me rebusti! Mo! Bravo, Andrit! Bravo! Ta kanë të shkuat. Qërë, van... Boom! Bravo! Mirë, mirë. Prit për njësë, hajte se kemë kohë. Nisu, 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 nisu. Kemë kohë edhe dy gola mi e. Ja! Nisu kërën tash, ka topi, fryje topi në tona, bravo! Mo, më rëndit për s'ma berë busti. Ti e fryve këtona, mëre? Une, une, bravo, bravo, bravo! Vesë qërë shfarë për njësë? Veç këshyreni shparë, veç këshyreni, veç këshyreni, bum, finaja, dang. Unë mërë e kom shti gol, komplet unë e kom shti. Që dyjt e lo. Dhe që apo që kom gjujt.
Ti gola si atyon, është nazi. U dal drita se veva tavolinën. Puf! Kana mytën tash me gol ai. Tjera shukat tash. Ajde ndrit! Mes e ki! Komre? Kuku! Nisu me cilisu, nisu e ki! Qfar të kini mor hika ti? U kry. Rezultati është 6-4. Bravo e. Në Allianz Arena. E pritova se çfarë ka vënë na. Shokun vërtet është ka pëlqyer të shkruaj mos harroni të bësh share, like, comment dhe shihni të nash. Faleminderit shumë që e kshire çet video. Nëse doni më pa video në kalu më shumë thjesht, klikoni këtu. Nëse doni më na bë sub, klikoni në anjonin prej logove. Unë do më pas sa ju ka pëlqyer kjo video, prekeni like edhe bëni një share. Shihim.